Për shkak të disa situatave që u krijuan, meqense qytetin ton do ta vizitoj ditën e nesër me presidentja e Kroacisë, aș bëj një propozim që të ta shpallim si qytetarin deri, të japim titullin qytetarin deri. Bashkë me to, meqense ishte data e përshtatshme, të kalojmë edhe relacionet dhe projektvendimet për ndihmën ekonomike. Te pasaj në datë 26, kemi mbledhjen e radhës së këshillit. Ky ishte shkaku, kemi bisetuar me kryetarin e bashkisë për të zhvilluar këtë mbledhje jashtë radhe. Tani, paraprakisht jeni njohur me këtë relacionin dhe projekt vendimin, arsye e shpalljes qytetare nderit të presidentes së Kroacisë. Tani, kush mund na thot në një fjalë nga administrata, para se të kalojmë në vendime ose në diskutime? Jo, në qovë se do një relacionin e keni, nuk e di, e keni lezuar. Dakord, atere, e edhim në votim, kush është dakord? Urdro, keni në një po? Dakord. Mirë, dakord. Jo. Po pra, unë i thashtë të treja pikat që kemi për rendin e ditës. Kemi ndihmën ekonomike, kemi edhe mese, për procedur. Ka në një shtesë tjetër për rendin e ditës? Ha, në regu. Nuk kemi. Vetëm për ta edhe në votim. Dakord, kush është dakord në rendin e ditës? Ka në një kundër në një... Nuk ka, atëherë miratojmë, kalojmë në pikën e parë të rendit ditës, relacion për projekt vendim, propozim për dhënien e ndihmës ekonomike për periudhën 1/7/2018 deri 1/7/2018. Ka ndonjë pyetje? Ndonjë për të sqaruar në Komisioni Ekonomisë Umblok? Umblok dhe Komisioni Ekonomisë. Atëherë edhe në votim, kush është dakord? Kundër ka? 18 pro. Atëherë miratohet. Pika 2, relacion projekt vendim për dhënien e pagesës së pafësisë invalidëve të punës dhe kompensimin e energjisë elektrike për periudhën 1/30/2018. Ka ndonjë pyetje? Komisioni është mbledhur. Atëherë në votim, kush është dakord? E kundër? Abstenimi s'ka. Relacion projekt vendim mbi dhënien e titullit qytetar nderi zonjës Kolinda Grabar Kitarović, presidente e Kroacisë. Ka, është mbledhur komisioni? Dakor, ka në pyetje tjetër? Po, përdro. Kishe? Po. Paris, për shkak të zhvillimeve të kampionatit botëror, Zoja në fjallu për i personal shumë i njohur dhe ndoshta dhe shumë i dashur dhe shumë i simpatizuar nga shumë njerëz. Në këtë kuptim, kjo që dua të themi kam tërësisht pari më përte, nuk kam absolutisht asë i gjë kundra që dhe Këshilli Bashkiak e Karatit, duke parë dhe se kujtja ka dhe në të kaluarën titujt që e thanë deri se e mori dhe zonja presidente e Kroacisë, nuk e se u bëndu i hata e madhe. Po e ndu kënajsi shumë madhe, nuk e se është se s'ka arsye për që nuk kënajsi e madhe në vetë vete. Tani, ne di u njoftuam me një mesaj për imdede të jasë dhe konshme jashtë radhe, ndërkoj që në berat për hirës vërtetës, më para ka ndodhë gjera më të mëdha dhe Këshilli Bashkiak nuk ka bërë mbledhje jashtë radhe, ka pasur përmbytje, ka pasur zjarë, ka pasur situata emergjence që mund të ishin dhe pjesë e diskutimeve të Këshilli Bashkiak do të dhe ndërkoj që një gjithë nuk ka qenë. Por, po e kalojme dhe këtë, na është para e qitu një redacion, kuptohet një material unë për kuriozitet e kërkoha dhe pak internet, është një material në Wikipedia, që është zgjedhur jetë shkrimi i zonjës në fjallë, do më dhe fund fare, argumenti bashkisë është, me qënë se zonja nesër asot, nuk këtë ditë do të vizitoj që edhe në Beratit, tja japim këtë titull qytetare nderi. Tani që jepit titull qytetare nderi, në fakt, do të ketë edhe një litë shmëri dhe do të ketë edhe, po themi, një kontribut për qytetin, do të kontribut të cilin nuk di. Sepse këtu në është dhe njëtë e saj, ajo është në zonjë e sukses që vetëm të në vendin e saj, por ajo që duhet të rishë vëmendjen për modelet të tila
shkushkalizuar pak se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe në Kroaci, do ta shohim se vlerat morale dhe politike të vendit tonë me vendin kroatë nuk kanë pikën e lidhjes, sepse Kroacia gjatë kësaj kohe shquhet për luftën shumë të madhe ndaj korrupsionit, për funksionim real të reformës në drejtësi. Kroacia gjatë kësaj kohe ka futur dy kryeprokurorë të përgjithshëm brenda në burg, ka arrestuar ish kryeministra dhe ish president dhe ish ministra, ndërkohë që këto modele politikës shqiptare i kanë munguar dhe vazhdojnë të mungojnë. Kështu që në këtë kuptim, kjo lloj vlere bie ndesh me vlerat tona të demokracisë dhe të politikës. Kështu që gjithsesi në fund të kësaj fjale do them që të na shërbejë ky modeli i dhënies të çmimit të zonjës presidentet Kroacisë, edhe për të ndjekur dhe për një lloj sensibilizimi që kur të vëmë udhëtimin jashtë këtij shumë të vëmë si zonja e presidentes Kroacisë, të vëmë lektona, kur të vëmë të udhëtojmë me avion ose udhëtojmë në high class, ku të udhëtojmë në ku udhëtojnë të gjithë pasagerët e tjerë, kur të vëmë të blejmë dhe të prenotojmë biletat dhe hotelet, mos i prenotojmë ato me lekë të shtetit dhe me lekë të pushtetit, por ti prenotojmë ato me lektona, sepse ky është modeli që na ofron zonja presidente fjalë. Dhe të gjitha këto mendoj duhet ishin vendosur në arsyetimin për dhënien e titullit qytetar deri dhe mund ta bënin atë këtë titull mund ta bënin më të meritueshëm dhe jo vetëm se nëse zonja do vizitoj Beratën dhe japin titullin. Jo, zonjës i jepet ky titull për të gjitha vlerat intelektuale, politike, kulturore që mbart ajo dhe vendi i saj. Faleminderit. Faleminderit, nuk e di më kuptuat, më thash u bëm lidhje ashrave me qenë se viziton nesër Beratën. Me gjitha të, këto t'i ketë parasysh administrata e bashkisë kur të paraqesi materialet për në mbledhjet e këshillit. Ka në një pyetje tjetër, në një sjarim? Atë i redhim në votim, kush është dakord? 18 pronë. Kundër ka? Atë i redhim miratohet. Urdhrohtë të ndryshme të kush kanë? Ja, shumë të dëmë që të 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 gjithë titullin që ta me zonën të presidente. Unë dhe përshkak një pengu nga kalora dhe për punë mire që ka përnë të titin tonë, kam një mendim që të shikohet dhe mredet e ashtën të jetë të titin mredet ma të teke së kërë odashtë. Ka gjenë një njëri të ka përnë shumë të kamuzë dhe prasinë nga unë përfeksojë. Rruga është Shumë, propozimin atyre që e një komisionit për katës në administratën e bashkisë që do paraqisim materialin për të kaluar, të ndjekim rrugën në procedurën ligjare. Në regu, është komisioni, nuk e ditë, të uta, më duke zënja, të uta është kryetare komisionit. Atyre deshat ju venë në DNI, lidhur me disa vendimet të këshillit bashkiak, të cilat nuk janë konfirmuar nga ana e prefekturës. Të mbledhjes të kaluar. Nuk është konfirmuar vendimi numër 74 për dhënien e ndihmës financiare në rast fatkeqësie zonjës Teuta, nuk është konfirmuar vendimi numër 76 për ndryshimet që bëm neve në vendimin e mëparshëm të Këshillit Bashkiak lidhur për taksat dhe tarifat, si dhe nuk është konfirmuar vendimi numër 77 për ndryshime që bëmë në vendimin e Këshillit Bashkiak lidhur me licensimet e mjeteve 4+1 që e kaluam vitin e prodhimit për të licensuar në vitin 2005. Dua të sqaroj se këto dy vendimet e fundit që neve bëmë ndryshime, arsyetimi i prefekturës është se nuk është zbatuar procedura ligjore. Do me thënë, nuk është paraqitur dokumenti shkruar, relacioni projekt vendimi, si që paraqitet për çdo material tjetër. Nuk është ndjekur e gjithë procedura si pas ligjit. Vetëm e këta arsyetim, jo për bazdushmëri ligjore. Me gjitha të, unë dua të vë në DNI edhe administratën e bashkisë, sepse në ligjin për prefekturën, në nenin 20, thuet që mos konfirmimi nuk e pengon ekzekutimin e vendimit. Në ligjin për prefekturën në nenin 20.
Mos konfirmimi nuk e pengon ekzekutimin e vendimit. Unë në mbledhjen e ardhshme, do bisedoj ndoshta edhe me kryetarët e grupeve, mund ta paraqesim, meqense propozimi ishte i përbashkët, të paraqesim materialin me shkrim relacion projekt vendim në rast se administrata e bashkisë nuk dëshiron që ta paraqesë. Është drejta jonë që ta paraqesim. Ligji na jep të drejtë, jo vetëm neve, por edhe qytetarëve që të paraqesin iniciativa për vendimin në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Se në këtë pikërisht për këto dy vendime, administrata e bashkisë kishte si asnjëherë tjetër kishte çuar me protokolle, me shkresa, sikur kush e diste çfarë u bën në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, vetëm që të mos konfirmoheshin këto dy vendime. Megjithatë, i bëj të ditur që në ligjin për prefekturën është shkruar rezeza mbi të bardhë. Mos konfirmimi nuk e pengon ekzekutimin e vendimit. Shikoni, megjithatë, ne vetë do ta zbatojmë anën procedurale, në mbledhjen e ardhshme do paraqesim relacionin dhe projekt vendimin për katës. Dakord? Kjo është për t'ju vënë juve në dieni. Urdhërot e uta. Po. Po. Faktikisht ligji kryetor ashtu thotë që nuk na pengon për të zbatuar, por ka një ligj tjetër që është një tjetër, e cila në në emi i zetë thotë që të qita vendimit e këshirë bashkjarë, që kanë efekt financiar dhe kanë në atim në titularit. Jo miratimin e titullarit. Ligji. Ligji, ai ligji 39 që thua ti e ka emrin ligji për vetë qeverisjen vendore. Dhe thot, për iniciativat e qytetarve, thot, ato për iniciativat e qytetarve, jo për antarët e Këshillit Bashkiak. Thot për iniciativat e qytetarëve duhet të marrin miratimin. Po. Nëse kryetari i bashkisë. Nuk është dakord. Për ato vendime financiare që ne marrim çfarë? Ne marrim vendime kohëshi. Nëse kryetari ska një gjë me vendime do bën, do bëra. Po ne duhet të marrim kryetari ka apo ska ne të problemon që e ka të buxhetin ta. Këtu s'ka të bëj me buxhetin fare. Kjo, të dyja këto vendime s'kan të bëjnë me buxhetin. Njëra ka të bëjnë me licencimet, edhe tjetër. Po çfarë edhe ti? Çfarë edhe çfarë ka me licencimin efekt buxhetor? Kjo është jo, arsyetimi i prefekturës është që nuk është ndjekur procedura, nuk është paraqitur relacion me shkrim dhe projekt vendim me shkrim. Kjo është arsyetimi. Dhe nuk do të marrë konfirmimin. Jo, mendimin. Jo konfirmimin, mendimin, zonë. Mendimin dhe dakordësia janë dy gjëra të ndryshme. Po pra këtë po them. Vendimet e Këshillit për buxhetin janë të pa diskutueshme, do apo nuk do administrata e bashkisë. Urdhëro. Tani sa për dieni, grupi Partisë Socialiste që bëri atë propozimin ja ka dorëzuar me shkrim sekretarisë. Jo, sekretari Këshillit nuk ka dorëzuar. Ja kanë dorëzuar atë ditën e mbledhjes me shkrim. Jo, unë nuk kam marrë. Ja, të thoni këtu. Ja kanë dorëzuar me shkrim. Është dorëzuar me shkrim. Me shkrim unë nuk kam marrë gjë. Dakord, megjithatë ligji për prefekturën mos konfirmimi nuk e pengon ekzekutimin e vendimit. Me gjitha të, neve po them, do kalojmë gjithë procedurën edhe kalojmë. Po. Po, s'ka problem. S'ka problem fare. Dakor, tjetër gjë kemi, atëre e mbyllim. Faleminderit, miru pashin, miru takoshin, mirë.